Dhe cilin tani këshilla edhe informacione për të gjithë ju që ndoshta në këtë periudhë specifike të vitit filloni dhe keni shqetësime që kanë lidhje me alergjit. Kam kënaqësin të kem në studio Maria Zoton, mjekë alergologe, edhe shpëtimi shpeshherë i shumë personave që pikërisht kanë këtë lloj shqetësimesh sepse nuk gjejnë derman në asnjë mënyrë. Pa, uroj të jetë kështu. Sigurisht që alergjit nuk janë vetëm në këtë stin, pra kush vuan nga alergjia mund të vuaj nga versione të ndryshme të alergjisë, po janë më të theksuara në periudhën e çeljes. Çeljes së luleve. Po, në fakt, unë po e filloj kështu që po, është vërtet alergjit nuk janë vetëm në këtë stin, pra alergjit lidhen në fakt me prezencën e faktorit që të bën alergji. Dhe meqense pravera po vjen edhe lulet po çelin, atëherë faktori që kemi tani në ajër me siguri janë polenet që shtohen dhe kështu që shtohen simptomat e atyre që kanë alergji nga polenet. Por në fakt, pranvera nuk sjell vetëm polenet. Pranvera sjell edhe ndryshimet e motit, të cilat përsëri dikush që është me alergji i ndjen më shumë, i vuan më shumë. Le të themi diferencat e presioneve, ndryshimet e ditëve me shi dhe pastaj ditët e thata, të cilat po përjetohen pak më shumë tek ata që kanë alergji. Po në nivel... Në nivelin e rrugëve të frymarjes. Okej, interesante. Sepse në fakt, alergjia më shpesht është ajo e lidhur me rrugët e frymarjes, që fillojnë, le të themi, që nga hundët, deri në bronke. Kështu që manifestimet më zakonshme, me siguri dhe i keni dëgjuar, janë ato blokimi hundëve, të shtimat e shpeshta, të shtimat her pas here që janë karakteristike të alergjia. Kolla. Kolla pak moral, më shumë mund të shoqërohet me skuqje, lotim sysh në këtë periudhë. Po sigurisht në fakt edhe kolla mund të jetë kolla ndonjëherë edhe vështirësia në frymarrje. Dhe mos kur alergjia ka prekur edhe rrugët e poshtme të frymarrjes apo bronket, rrugët që çojnë ajrin deri në mushkëri, bllokimi, favorizimi i sekrecioneve çon në kollën edhe vështirësinë në frymarrje. Kështu që këto janë pak a shumë simptomat që bën alergjia, po jo vetëm tani në fakt. Sa herë që ne i kemi prezent faktorin që na bën alergji. Kur hyre në studio, doktoresh, se na numrove dhe the këtu tre veta duhet të jenë alergji. Si janë statistikat? Po, pa bëra një statistikë të vogël. Në fakt, po, le të themi, mendohet që sot në Evropë një në tre europian vuan nga alergjia dhe ndoshta deri në, do të themi, 2025 mendohet që mund të shkojë edhe një në dy europian që të vuajë nga alergjia. Në fakt, po mund të jemi tre këtu me alergji, po gjithashtu statistika tregojnë që rreth gjysma atyre që i kanë këto simptoma, nuk e din akoma që këto simptoma vijnë nga alergjia. Le të themi që akoma nuk janë diagnostikuar, nuk kanë shkuar të kërkojnë ndihmë. Po tani, kur do ta quajmë që jemi duke vuajtur nga alergjia, sepse unë marë personalisht, nuk më ndodh, po thuaj se asnjëherë, ama mund të ndodh një javë që kudo në cilën rrugë të dalë, në këtë periudhë po flas, më fillon kolla apo kjo lotime e syve. Por është thjesht një javë dhe pastaj nuk më pa. Ose 2-3 të dala ose e nuk e di. Kur do të themi ne që vërtet? Po, është vërtet. Kemi këtë simptomat variojnë. Mund të jenë simptoma të lehta, por mund të jenë edhe më të shprehura, më të shpeshta. Le të themi që unë do pres dhe pak edhe do të marrë prapë në intervistë. A me bëshën thua? Jo, do pres dhe pak kur të hyjë mirë pranvera, okay. Edhe do marrë të bëjë ca pyetje më shumë. Po, në qoftë se simptomat persistojnë, përsëriten, kjo është karakteristik të alergjia. Pra nëse ne jemi her pas here me ruf, shpesh pacientët thonë që më zë shumë shpesh gripi, po në fakt shikoj se ndoshta nuk është gripi që të zë gjithmonë, mund të jetë alergjia. Pra është karakteristike që simptomat të përsëriten. Nuk është se thënë ti kesh të gjitha këto simptoma që unë thash, por sidomos do të pyesja për shembull, të shtin kështu 4-5 herë radhë azi? Jo. Apo? Jo, unë kam e koll, prandaj më bëri habi që the kolla është pak më pak më rradhës në fakt. Ankohen, le të themi që ato që kanë koll ankohen më shumë sepse sigurisht kolla është më shqetësuese. Kurse simptomat e hundëve, rufës, mbase nuk të bëjnë të vish doktori. Po këto janë më të shpeshta, po ndoshta janë më të lehta dhe neglizhohen. Tashti, në qovë se kemi dyshime më shumë, do vish një ditë. Kam atë kolë. Të bësh testin alergjisë. Live. Kam atë kolën që duket sikur të hynë një... Kuptaj. Pus, ose alergen, dhe praktikisht...
nuk kalon. Ajo që zakonisht lidhet me plepin, jam bushi që prodhon pemët e plepit, në fakt alergjit vërtet nga plepi unë mund të gjej një ose dy raste në vit. Ja, pra, e gjete? Jo, nuk besoj. Akoma s'ma ke vush mendja. Që je, po, mendoj që le të themi pushi plepit është një material i madh në sasi dhe sigurisht që ngec në rrugët e frymarrjes. Dhe mund të jetë thjesht një reagim mekanik. Ndërkohë që polenet ne nuk i ndjejmë kur hyn dhe dalin. Polenet janë le të themi me për masa mikroskopike, hyn shumë lehtë në rrugët e frymarrjes, në sy, në hund dhe nuk i ndjejmë në fakt. Vetëm ne ndjejmë kur shfaqen manifestimet e alergjisë. Okay. Jo, me qënë se jam tani po e bëj vizitën deri në fund, kam vërë edhe diçka që nëse unë marrë frymë me hund, nuk e kam këtë lloj probleme. Pra në çastin që filloj të flas, nëse jam medikë, ose të filloj të marrë frymë me gojë, nëse jam vetëm, duke ecur. Po në fakt të shmirë të marrë frymë me hund. Me hund, me hund. Po, duhet të marrë frymë me hund, sepse ajri, kur ne marrë frymë me hund, ajri filtrohet, lagështohet, edhe hynë ashtu si duhet në bronke. Mirë, shpëtova. Për momentin nuk jam alergji. Kështu nuk duhet. Doktorisha, ka nivele të ndryshme, thamë, le të themi grade të ndryshme të manifestimit. Cilat janë ato më të rëndat edhe çfarë lloj ndërhyrjesh u sugjerohet personave që vuajnë, sepse di që ka vaksina, ka qetësues të ndryshëm, ka medikamente. Unë nuk mund të them kush janë të rëndat, sepse nëse të shtimat janë të përditshme, edhe të prishin përqendrimin në punë, prishin përqendrimin e një fëmie në mësim, që në fakt janë karakteristikë rinjës alergjik, kjo është prish cilësinë e jetës. Unë nuk mund të quaj të rënd, pa jo prish cilësinë e jetës dhe ke nevojë për ndihmë. Kështu që pra ne i vendosim mjekimet në bazë të se sa shumë të bezdisin simptomat alergjisë. Dhe ka mjekimet në fakt për fat të mirë tek alergjit janë, le të themi, prej vitesh janë pothuajse të njëjtat mjekime dhe ne i dim qoftë që janë të sigurta dhe nuk kanë efekte të rëndësishme anësore, qoftë që përdoren për çdo moshë. Sepse duhet të them këtu që alergjia është sëmundja kronike më e shpeshtë tek fëmijët, alergjia dhe astma, dhe është shumë e shpeshtë tek fëmijët dhe të rinjt. Sidomos në adoleshencë ka një pikë të shfaqjes së simptomave, kështu që janë medikamente që përdoren në fëmijë të sigurta, sprajet e hundës, tabletat e alergjisë, dhe sigurisht pastaj, nëse të themi këshillat që kemi dhënë, po edhe mjekimet nuk po na ndihmojnë sa duhet, janë ato që quhen vaksinat e alergjisë, që në fakt është terapi imunospecifike. Do të thotë, ne marrim atë që kemi alergji që ta mësojmë trupin me faktorin alergjik dhe kështu të filloj trupit të mësohet dhe të mos reagojmë aq shpesh. Por kjo ndodh, pra ka një përmirësim, lehtësim me kalimin e viteve ose të kohës? Alergjia vetë ka një ecuri, themi pa ndërhyrjen e vaksinave, ka një ecuri që themi tek adoleshenca dhe tek adultët e rinj ka kulmin e saj dhe mundet ndoshta më pas në të rritur të qetësohet. Por nuk është të thënë që të jetë gjithmonë kështu, gjithsesi mosha e re është mosha më produktive, edhe nuk ka pse të presim derisa të vim që të iki vetë alergjia, le të themi është mishit mjekohet në kohë, alergjia mund të ndërhyjë në sport, në aktivitetin fizik, le të themi astma duhet trajtuar, nuk mund të rrim me simptoma, kështu që vaksinat janë ndihmë dhe studimet shkojnë që të mbanë të qetë pas simptomat deri në 20 vjet. Kështu që është një, le të themi është një ndryshim i historisë së alergjisë vaksinave. Ju theksuat problematikat që mund të kenë fëmijët dhe të rinjt ose adoleshentët, po shpeshherë kam dëgjuar që alergjit mund të shfaqen edhe në një moshë madhore. Mund të shfaqen, po, në çdo moshë. Ja, është e thënë që do të na shoqërojnë për gjithë jetën, mund të trajtohen ose të mbahen nën kontroll dhe të largohen pastaj, apo do mësohemi që të bashkëtojmë me alergjinë? Alergjia në fakt me shumë mundësi është në gene. Por, le të them prandaj, shpeshherë gjejmë tek e njëjta familje disa persona që janë me alergji. Praktikisht për sa kohë është në gene, ne nuk mund të ndryshojmë genet tona, por ne mund të ndryshojmë stilin e jetesës. Sepse mendohet që është pikërisht stili i jetës moderne
ai që ka quar në shfaqen më të egrë të alergjit vitet e fundit. Se nëse ishte thjesht për genet, genet kanë që njësoj dhe të gjyshërit. Po pse në kohën e gjyshërve tanë nuk vuan më ka ishtë nga alergjia dhe tani vuaj më shumë? Pra stili jetesës. Ne po jetojmë gjithmonë më shumë në ambjendet të mbyllura, me punën në shtëpi, si dhe mos pas pandemis më shumë, ata që kanë pas mundësi kanë zgjedhë të vazhdojnë të punën në shtëpi, ne po largohemi nga natyra, dhe mendoj që kjo është një nga arsyet, dhe themi studimet tregojnë që është një nga arsyet kryesore pse shtohet simptomat. Pra, nëse ne kemi gen edhe ne u diagnostikuam, atë le të kthehemi më shumë drejt natyrës, dhe të përpiqemi të aerosim shtëpinë, dhe pastaj nëse ndihma këto nuk po na ndihmojnë, të mendoj se vaksina po është ndryshim i historisë, bën ndryshim të historisë. Do të thotë nuk do vuajmë gjithmonë dhe përjetësisht njësoj nga alergjia. Unë mendoj që dhe kam raste që janë përmirësuar, edhe mendoj që takimi me alergologun edhe le të themi një diskutim i mirë i rastit do të ndryshojë historinë. Doktoresha, ju po thoni që dhe ata që vuajnë nga alergjia ndaj polenit duhet të dalin në natyrë dhe të qëndrojnë ata që duhet të unë mësohen... thash në, po. Në fakt unë thash për të sepse le të themi pjesa më e madhe atyre që vuajnë nga alergjia nuk kanë alergji polenin. Në fakt pjesa më e madhe janë ata që vuajnë nga alergjia nga ambientet e mbyllura, nga pluri i brendshëm. 90% po nga lagështira. 90% e rasteve është kjo alergji që, domethënë që le të themi përkeson. Por ata që vuajnë nga poleni, le të themi duhet të respektojnë disa orare të ditës. Mira është të shmangin daljet në pikun e lëshimit të poleneve, që është pjesa e ditës, pas orës 9 deri diku nga ora 6-7. Kështu që mund të dalin pak më herët ose pak më vonë nga mbasdita. Gjithashtu edhe aerosia e shtëpisë të bëhet në këto orare, të herët në mëngjes ose vonë në darkë. Kur u thoj me makinë të mos hapin dritaret e makinës, por që në sensin duhet të dalin dhe duhet të merren me aktivitet fizik dhe kjo është e rëndësishme. Pastaj, nëse simptomat vazhdojnë, fillojmë mjekimet edhe nuk kemi pse le të themi të bëjmë që alergjia të na mbylli, të na burgosi në praver. Unë mendoj që ne duhet të shkojmë te mjeku, të kërkojmë ndihmë, të marrim mjekimet, të mendojmë dhe vaksinën pastaj vitin tjetër, në mënyrë që ta shijojmë pranverën edhe pa alergji. Po, marrja e antihistaminikëve në mënyrë kështu, po them pa kriter, po vetëm duke u bazuar në eksperiencat e tërthorta. Pra kam një shoqë që vuan nga alergjia, që pi antihistaminik, po e pi dhe unë që të qetësohem. Unë të tregoj me sinqert, antihistaminikët nuk kanë ndonjë le të themi efekt anësor të rëndësishëm. Janë ndër medikamentet më të lehta edhe më pak efekte anësore. Por unë mendoj që është shumë e rëndësishme të paktë njëherë të takojmë një mjek, sepse ne vërtet mund të jemi alergjik, po dhe të gjithë ata që hyn në derën time në zyrë janë vuajnë nga alergjia, po nuk mjekohen të gjithë njësoj. Secili ka specifikat e tij. Edhe si ka ndoshta një mjekim më të mirë që mund ta ndihmojë, sesa antihistaminik apo tableta. Kështu që unë këto e them pacientëve, nuk mund të mjekohemi të gjithë njësoj. Kështu që dhe unë këto thirrje do të marr dhe do ta sugjeroj për teleshikuesit tanë që të mos t'i gjejmë vetë diagnozat e shqetësimeve të ndryshme që kemi. Një takim me një mjek specialist është gjithmonë ndriçues, edhe patjetër që na ndihmon edhe për të qenë më mirë fizikisht, edhe me shëndet. Edhe mendoj se kjo është rëndësishme fakt, se në kohët moderne duket sikur diagnozat vijen edhe zgjidhen kollaje me internetin, por nuk funksionon, mendoj, asnjëherë nuk mund të zëvendësohet mjeku. Kështu që gjeni mjekun alergolog që keni më pranë dhe këshilloni me të për kura, për këshilla, për të gjitha ato sa diskutuam me doktoreshën. Për të shijuar pranverën. Për të shijuar fix. Për të shijuar pranverën dhe për të mos u bërë një që një izoluar dhe asociale. Kështu do filloj të daloj të një njerëzit asociale nga të shtimat e shumëta. Jo, mendoj se po i gjeni duke të shtirë, kanë dalë. Kanë dalë për atë rast, po do të thotë që kanë ndenjur shumë në shtëpi më përpara. Okej, mirë. Ishte këtë një edhe me pak shaka.